Bashkia Shkodër ka ndërhyrë në pastrimin e rreth 700 metrave kanal në njësinë administrative Bërdicë. Ndërhyrja ka konsistuar në një pastrim rrënjësor të dy kanaleve kryesore, duke i kthyer ata në funksional për grumbullimin e ujrave të shiut. Administratori kësaj njësie, Aleksandër Pashuku, thekson se kjo ndërhyrje do të shmang përmbytjen e kësaj zone. Bashkia Shkodër ka bërë të mund ndërhyrje në dy segmente kanalen, aktualisht këtu domthon në fshatin Bërdicë sipër, e cila vazhdon deri në Baçallek. Gjatësia dy kanalëve, njëra është këtu aktualisht ku ndodhen dhe tjetra është paralel me rrugën nacionale, domethënë nga Harku i Bërdicë deri në Baçallek. Të dy segmentet janë rreth 750 metra linar. Ky është e rëndësishëm për arsye se ka vite domethënë si këtu nuk është bënë ndërhyrje dhe kjo ka qenë zona më problematike kur janë nga edhe nga shira sipërfaqësore është bërë domethënë përmbytja e rreth 30 familjeve dhe sipërfaqes së tokës bujqësore. Ndërkohë edhe vetë njësia administrative Bërdicë do të ketë në fokus kryesor pastrimin e kanaleve kulluese. Në njësinë administrative të Bërdicës, duke qenë se është zonë fushore, ka segmente domthonë kanalesh të dyta, të cilat janë popastruar dhe ne kemi çuar pranë drejtërisë bujqësisë së Bashkisë Shkodër të gjithë kanalet që janë problematik për hapjen e tyre, kërkesat për hapjen e këtyre kanaleve. Ndërhyrja konsiston jo vetëm në pastrimin dhe thellimin e kanalit ekzistues, por edhe në zgjerimin e tij, pasi ky kolektor ka një efekt shumë të rëndësishëm për grumbullimin e ujrave të shiut.